Nuk ka pjellë motre o hasmi im që do të shpëtoj nga mu. Veçëm vdeksha, o pjellë motre, edhe nëse vdes, di kam dy çuna, ja u shifsha rëp në pjellë, po se morën, po se çun në ven amanetin tim, nëse vdesi unë. Do ta shi motrën pjellë brez mas brezi, do të shi rëp ty, brezit tat flliq, se ti je familje kurvash, unë ta shi motrën në sy dhe ti s'thua si gjo. Unë kam hasëm pjellë ropshash. A kupto, o ta shifsha motrën, o hasmëria ime, ju që jeni hasmit e mi, ju shifsha motrat në pjellë, jeni krejt pjella motre. Kam hasëm rëpshimash. Pa ja u shi motrat në pjellë, pa ja u shi fisi nuk i lej. Kaq kisha tani po iki po e mbyll live-in. Po thras më të fortin e gjithë shqiptarisë, një nga më kartelat më të mëdhenj shqiptarisë, jam të e thërri në telefon. Do t'i them o vlla, du këtë nërë.